Zonja dhe zotrinë për përshëndetje, po për fillojmë lejme të orës 13. Ka vdekur edhe 29 vjeqarja e cila u plagos mbrëm në rrugën Jeronim Derada në Prishtin. Lejmin e ka konfirmuar për e të a qiru ka shefi klinikës intensive në Qekovka. Në plagosjen e mbrëmshme në Prishtin vdicë edhe një person rrëth të tri vjetave. Pacientja të së lësiu i referoni është cilur pas orëve të mesnatës në njësine në mjekimit e të nëzivë qëndror, pacientja është cilë nga sada operative e qendrës e mërgjente, ku është dashru të një nështrojat, një intervenimi kirurgjik për shkak të lëndime që ka pëso marë më zjare. Lëndimet kanë qenë i rëzakurinës të randa në regionin e kombligu dhe në regionin e kompës së majtë të cilët kanë shkaktu që pacientja të ketë një gjendje shumë të rënd të shokut përshka këtë gjakderë dhe sjerë si zakonishtë të madhe. Pacientja është sjedhur në gjendje shumë të rënd, ju kanë ështëru intervenimit kirurgjik, po ështëru në gjendje shumë të rënd, është sjedhur në një sinemikimit intenziv qëndror në gjendje kritike dhe atje në qendrën e njësis intenzive ka vardo të marë të ratimin nevoj shumë mjekësor deri e, disa minuta pak ma eret ku përshka këtë e, lëndime shumë të randa dhe gjendjes shumë të randa nuk ka rritë që të përbaloj lëndimit dhe gjendjen dhe fatkesisht e këndrujit. Presidenti Avjosa Osmani e quajti ditë të rëndësishme për Kosovën shqyrtimin e raportit të Dora Bokojanis që pritet të rekomandoj antarësimin e Kosovës në këshillin e Evropës. Osmani folje dhe për asociacionin duke thënë se themelimi i një asociacionit dhe komunave me shumit sërbe nuk është kusht për antarësimin e Kosovës në këshillin e Evropës. Ditë të rëndësishme është sot për Kosovën. Në Komisionin për politikë dhe Demokraci të Asambles parlamentare të kshilit të Evropës do diskutohet raporti 26 faqesh i raportuese aty ku është vetëm një pikë e rendit të ditës aplikimi Kosovës në kshilin e Evropës. Presidentja e shtetit Vjosa Osmani pakor paranisje së këti takimi të rëndësishëm tha se nuk mund të para gjykojnë rezultatin, por si pasaj Kosova kanë dërmarë të gjithë hapa të nevojshëm. Tha se si presidente është angazhuar për diskutime me lider shtetësh e deputetet kam punuar individualisht me deputet e asambles që rezultatit jetë pozitiv dhe shpresa si pasaj është që do të mbështetit kjo kauze qytetarve të Kosovës që mbesin të vetmit evropian, pa qasje në gjukaten evropiane për të drejtat e njeriut. Ne nuk mund të paragjukojmë rezultatin se kjo është në vullnetin e deputetve individual të shteteve të cilat uh, marim pjesë uh, sot në komitet, mirë po qëfar mund të them është që Kosova ka bërë uh, qëfar do që është pritur nga ajo dhe ka ndërmarë të gjithë hapat e nevojshëm në mënyrë që shtetet ta përkrahin uh, këtë antarësim dhe deputetet e këtyre shteteve ta përkrahin këtë antarësim. Por, a është asociacioni kusht për antarësim në këshilin e Evropës? Kur flitet për asociacionin, flitet si një prej detyrimeve post antarësimit pra nuk flitet për këtë fazë, për themelim të asociacionit. Dhe most harojmë që për themelimin e asociacionit është dhen përkushtimi i plot në vitin 2013 në përmjet ratifikimit, por kjo është përsëritur në marveshjen e fundit, marveshjen bazike të 27 shkurtit 2023. Pra kjo nuk është përkushtim i marsit 2024, është përkushtim i marveshjes bazike të vitit 2023. Nëse sot gjithë shka kalon me sukses, në mes të prillit do tjetë mbledhja i gjithas amles parlamentare. Aty ku do të rekomandohet antarësimi, e ky rekomandim do të kaloj në Komitetin e Ministrave dhe në maj të këti viti, Kosova do të amer përgjigjem për fundimtare për antarësim. Prania e Natos në Kosovë ka vazhduar të lua një rol kyç në rindërtimin, zhvillimin dhe konsolidimin e demokracisë. Kështu ka deklaruar për po, sot presidentja e vendit Gjosa Osmani në konferencën e organizuar nga Universiteti Prishtines dhe Universiteti Arkanzasit me rastin e 25 e pes të ndërhyrje së NATO-s në Kosovë. Osmani tha se njësët e vjet pas aktivizimit të botës për të ndimuar Kosovën për të shriruar nga agresioni sërbë, shtetujin ka bërë përparimet të mdha. NATO është fatujin Ky fat bazohet në dëshiren ton për të ndarë përgjërsit për sigurimin e paches dhe stabilitetit në rajonin ton dhe më gjërë deklarojë Osmani. Si basaj, synimet e Serbis për ta këtyrë Kosovë në vitet e në nëndëlljeta do të ndalen. Sulmi i Serbis ndaj Kosovës nuk është vetëm sulm ndaj një vend i fqinje, për është sulm kunder NATO-s dhe shteteve të bashkuara si mbështetës e sukseseve tona të përbashkëta, ka thëmë presidentja Osmani. është konstituar Komisioni Hetimor Parlamentar lidru me nivelin e menagjimit të mardhënjës së punës së antarve të shërbimit e jashtëm dhe zyrtarve të Ministrisë së punëve të, të jashtëme dhe diasporës. Ky komision përbëhet nga një mbëdhjet antar, dirisa deputeti Haji Avdyli tha se ky komision po në fazën e sukseshme të Kosovës që ka aplikuar për antarësim në Komisionin Evropian, ka thënë Avdyli. Ndërka që deputetja Time Kadria i tha se opozita ka lëbuar shdoherë për avancimin e antarësimit e Kosovës në këshilë të Evropës. E cim tutje, Kryeministri Vendit Albin Kurti ka konfirmuar se gjykata kushtetuese. Pas 10 djetë muaj pritjeje e ka trajtuar lëndën për vetingun duke i hapur rrugë këti procesi që a je quen shumë të nevojshëm. Kjo gjukat, si pas Kurtit, ka më shumë se një vit që nuk e ka trajtuar shqyrtimin e ligjit për byron shtetrore për konfiskimin e pasurisë pa të cilin qeveria e ka miratuar në shkur të vitit 2023. Ndër të tjera, Kryministri ka shkruar në Facebook se është themeluar dhe funksionalizuar instituti për hullumtimin dhe dokumentimin e krimeve të kryera gjatë luftës në Kosovë e në janar të këti viti u bëhe dhe dorëzim pranimi i dokumenteve të para në këta institut. Po ashtu kemi mundësuar gjykim në munges për kriminellet e luftës ka shkruar kurti në Facebook. Ndrojmë tem të informacionit. Rëtëkëja dhe policia e Kosovës kanë nëshkrua një marveshje që ka përsynim ngritjen dhe fuqizimin e bashkëfunimit reciprok në fushën e informimit. Qëllimi i kësaj marveshje është realizimi dhe transmitimi i përbashkë i programit Uniformat Blu që synon të ndikojnë në mënyrë pozitive në parandalimin dhe luftimin e fenomeneve negative. pak të janë 5 persona kam vdekur si pasoj e një aksidenti në autostradën A9 afer Leipzigu të Gjermanis. Raportohet se ka edhe të lënduar. Një autobus dhe isa poleviste në për autostrad ka humbur kontrolin dhe ka dal nga autostrada. Autobus i thuhet se ishte njësur nga Berlini dhe përshkonte në Cyrin, ndërsa kompania së i cilës i përkiste autobusi ka thënë se në të ndodhëshin 53 utar dhe 2 shoferë. E tutje, roja bregdetare amerikane ka thënë se gjasht persona që po konsideroshin të zhdukur nga incidentin në Baltimore, supozot se kam vdekur presidenti amerikan Joe Biden ka thënë se do të vizitoj vendin e njarjes dhe se ura do të rindërtohot me parat nga bugjeti federal, por që duhet miratim në kongres. Gjashtë personat që konsidero eshin të zhdukur dje si pasoj e shembje së urës në Baltimore në Shëba nga përplasja e anijës e maldrave në njërën nga shputat e urës, supozohet se janë të vdekur. Dy persona janë shpëtuar, njërën nga të cilët është dërguar në spital dhe gjendja e ti është kritike. Të zhdukurit ishin persona që popunanin në urë duke riparuar gropat në rrugë. Mediat lokale kanë raportuar se të gjithë të zhdukurit ishin shtetas të Meksikës, Guatemalës, Hondurasit dhe El Salvadorit. Roja bregdetare Amerikane ka thënë se ka pezulluar kërkimet dhe se ka njësur përpjekjet për rikuperim nga incidenti. Zyrtarët Amerikanë thënë se Anija transportuese e quajtur Dali, që pëllundron të nën flamurin e Singaporit, ka pasur të lashe me energjin elektrike, dërsa pak parasit të përplasej në ur, ka dërguar sinjalin për alarm. I gjithë e i Anijës, 22 antarë, thuhet se ishte nga India. Presidenti Amerikan, Joe Biden, tha se sa po të jetë e mundur, do të vizitoj qytetin Baltimore, duke theksuar se ka urdhëruar ekipin e ti për të rihapur portin dhe për të rindërtuar urën sa ma shpejt që është e mundur. Biden ka thënë se shembja e urës ishte si pasoj e një aksidenti dhe se qeveria federale do të paguaj për urën. Me gjitha të, kjo duhet të aprovohet nga antarët e kongresit ura Francis Scott Key ishte e gjatë më shumë se 2.6 kilometra, ndërsa ishte hapur për qarkullim 27 vjetë më parë. Të të mbëdhjet kanë humbur jetën, deri sa po përpicheshin të mbërinin deri tek pakot e ndimave të hedhura nga ajri në verit e gazës. Dë mbëdhjet janë bytur në det pasi ato këshin rënë në ujë e gjashtë të tjerë nga rëmuja e kryuar për të mbritur deri tek ato që këshin rënë në tokë. 18 palestinez kanë humbur jetën në gazë dhe risa po përpi që shenë të mbërinin tek pakot e ndimave, që janë shumë të nevojshme të hedhura nga ajri. Disa nga pakot e hedhura kishin rënë në det. 12 nga palestinezët unë bëtën në det pasi kishin hyrë në uj për të mbëritur dhe tek ato e gjashtë të tjerë nga rëmuja e kryuar kur pakot ushqimore rënë në tokë. Kështu thuet në një deklarat të lëshuar nga zyra e medjeve e qeverisa Hamasit që udheq me gazën. Përmes mes kësaj deklarate kërkohet që dërgimi i ndimave në këtë formë nga ajri të ndërpritet me njëherë pasi i quan si të gabueshme, të papashtashme dhe të padobishme. Shtetet e bashkuara kanë thënë se dy aeroplan të saj të lojit C-17 të hënën kanë hethur 26.000 racionet të gatshme për grënje në piesën veriore të gazës, derisa Britania e Madhe ka thënë se njëri nga aeroplanet e saj i modelit A400M ka hedhur 10 ton me ujë, orez, vaj gatimi, miell, ushqim të konzervuar dhe ushqim për foshnje, apo ndryshe që njihen si formula. Organizatat humanitare kanë paralajmëruar se hedhja e ndihmave nga ajri nuk mund të plotëson nevojën në rritje për ushqim, ndërsa kjo strategji apo kjo mënyrë e shpërndarjes së ndihmave kanë gjallur diskutime të tjera. Do që lajmet në RTK, falem dirit për vëmandje, miru pafshim.